Qysh je, Hasan Oka? Mirë, qysh je? A je mirë? Mirë, mirë. Ah, bravo. Kjo djali jem, Dren, Qysh je, Hasan? Hasani. A ti që theshtë këtë dhe shok i luftës, a, me këto mëti, a, pa, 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 pa. Cim qysh je? Qe, mirë, rahat ke. A je mirë? Mirë, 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 qe. Po djemt, a po vynë, a po punojnë, a? Vallaj, era se mirë, bre, po punojnë, po punojnë. Po vynë, bre, sot versën, bre, po punojnë nervoz, bre, diçka. Pse, bre? Pa i sëm pja qillojnë, pa u bon kur. S'niga mirë qysh? Pa u bon, s'm pja qillojnë kur. O, tu të ko kanë lullë që kanë të mitë. Pse e tu, çka? Qe po të kallzoj, qe të mitë çka janë. Te unë e bohët të më përë, e se di çka po bohët. E çka u bo? E, kjo i bjen sukur, ajo që i thojnë bre, fusnota. Shqiptarët, a e në shkujtë fusnotën? Cim bre, çka ke që ke fusnota? Qa, as ti se dina? Jo, po sha zotin se di ason. Fusnota është. E, oda, je telefon oda, oda, oda me burra, krejt trenisën, mira, gjaki, krejt, tani në fund odës, në fund që atje, au trapazoni, Po. Leshin këty një dhe jargona, Edhe fëmija ulen. Fëmija që atje, që atje të deshe, do, thë sene, këshysh, edhe këti, tak, s'këtë, po, e, që atje, që ajo fusnota, vetë kqyrin seri, S'guxa me fol hiç, a? ha, Ku, po keq ka. e, që që kjo? Pse babë, çka ke fusnota? E ti olem, e shka fola dhe që tash? Ti sen s'fole, sen s'të murra vesh. Ha, ha, që, që, Hasan, që, bohet e nuk e merr vesh, që që kjo? Ha, ha.